Në këtë pikë mendoj që përmirësimi i klimës së biznesit është gjithmonë prioritet dhe duhet të jetë, le të themi, nga prerogativat kryesore të çdo qeverie, sidomos për një vend kaq të vogël sa Shqipëria, ku çdo investitor, qoftë edhe individual apo çdo single case apo çdo rast i veçantë duhet më falta marrë që të jemi njësoj në kohë. Jo detyrimisht, nuk është. Po mirë, atë quhet diskriminim, pastaj mos kalojmë se unë jam shqiptar, diskriminohem, ha. Tashi, domethënë